për Borën edhe Donaldin, po ashtu theu rrjetin. Edhe ajo ishte e gjitha rastësore, le të filloj sezoni dasmave, pastaj mbaroi dasma, e gjitha kjo rastësishte. Po tash unë atstoje nxorra për gëzim, se u gëzova. Po shajden. Gëzove që u bashkuan apo që? Po hajde ndasëm. Okej, okay, po kur u ndan? Edhe ku ndan? Nuk i gëzon ndan. Ti ke besu më shumë te Donaldi Bora apo beson te Donaldi Triksa? Kam besu të Donaldi Bora, po tash jam të besu të Donaldi Triksa. Po edhe kjo gjëja pak stresuese një moment, dhe e vuri po, raportin tënd me Borën në tension, po flas si miq, nuk si po flas diçka më shumë. A shumë tensionu, a shumë bo stresuese, sa që o pishë dhe miqësia. Nuk ka më një komunikim? Jo, iq. Fare? Iq fare. Fare? Ja, ja. Të bëri blok ajo, apo? Jo, hoqa unë. E hoqa edhe vetën nga ajo, dhe atë nga ajo. Që të qëtësojnë shqiptarët tua? Jo, që të qëtësojnë shqiptarët, Kështu, një partnerë pra deun, duhet të shkruaj në për komente o shpirt, o yll. Kështu më thosht ajo që më lëndoj. E, këte që të lëndoj e ndjek apo blok? Ja, nuk e ndjek. Okay. E kam heq. E, ka jem në shqiptar apo të uaj kësë? E, shqiptar. Shqiptar, e? Ok. Ma dje shumë të thot. Ti marrim ca poshime, diku ko ka borë, edhe ti ikim ta shfrytëzojmë. Ok, nuk i ndash borës, e? Kushtë do borën? Okay. Borën, e dimë që